mbrëma dhe mirë se erdhët edhe sonte në shkruaj në akull të lojmë tu Mi mbrëma nga unë dhe nga Bruno, ja Bruno mi mbrëma mirë se Prit një sekund që fa një zonja që tri që ka dhe një tjetër i paftuar Kus vjen paftuar e gjen paru e pashtruaj Dhe Fali Përshëndetje Ismet Përshëndetje Bruno Mirë se erdhe Fara, patatina, ujtë ftohtë Kanaqe Bë 52 Duket i fytyrë parë, a mund të prezantoheni kush jeni ju lutem? Çfarë keni emrin? Un jam ai bashkimeve profesionale. Koordinatori i PD-s. A koordinatori i PD-s i bashkimeve? A zoti John Smith Robert Smith. Personalisht. A ju po mirë. Çfarë keni filluar të dilni çishti si ambulant për çe? A keni 45 minuta kohë sa t'ju shpjegoj? Çështjen edhe situatën. Jo, 45, jo, për 4 minuta e gjysë, edhe ata janë shumë për shpejt. S'ka problem. Shiko, ne si parti, po, në tërsi, po? Kemi ndërmarrë disa nisma shumë serioze. Nisëm serioze është me dalë me shitë B52. Do bëjmë opozita, për do bëjmë. Po pra hë, për që, duke shitë B52? Do t'a tundim, apo do t'a tundim? Mo që po e tundi, po e shkundi ju, kjo shihet, po nuk e dija po e tundi veta, po ju a tundi në kusht tjetër. Kemi ma... Në fakt, ju e tundi veta, po ju a tundi në kusht? Në tundi qeveria. A ju a tundi... A ju ka lezet, mo? Në tundi i gjati. A ju shion, a ju ka lezet? Po, të shi... Mirë, jo kesh, jo kesh. Okej, maserot është një pse ke dalë me B52-a. Ne umblodhëm edhe kryuam disa strategji. Po? Edhe... Me ma në fund, një lajnë. Për taksat, janë shumë të rënda taksat. Kjo është e papranueshme. Janë ma të rënda sa jo kutia që po ma në ti në dorë, po? Jo, këtë, falemderi, do t'a bleshte. Dhe e shesim pak më shtrejnë se zakonisht. Po pse e shesim ma shtrejnë se zakonisht? Për të paguar taksat ismet. Nuk përballohen ndryshe. Cilat takse keni fjalën? Po taks prone, taks banese, taks gruaje, taks pusi... Taks gruaje? Taks... Më falin sekundë, dhe ju keni dalë të ashti edhe për takse e rrugë shkombi, do shisni B52-a për të pagua, që të bani? Po, pa tjetër, shiko, përveç se ne po shesim për të paguar të takset e tjera, po? Që nga kashtuar qeveria, po? Ne kemi dhe një strategi shumë të qartë për të ardhur në pushtet. Mo në fund! Ha? Po! Do organizoni protesta, do bëni... Ne, do bëni do... ne po shkojmë derë më derë, po? Edhe po mbledhim njerëz. Shqyrë më në fund dhe si, që po i thoni, që do bëni? Po mbledhim shumë njerëz, po? Jashtë zakonisht një shumë. Po? Dhe me këta, do mblidhemi të gjithë bashkë. Po? Dhe çdo të djelë... Ha? Do organizojmë mesha. Qa do organizojmë mu? Mesha. E që do bëni në mesha, mu? Do t'i lutemi zotit. Që të heqi pësën nga pushtetit dhe të vërë pëdën. O, ju në pësë e pëdën. Ik, John Smith! Rapt në pesë, ikë John Smith! Falemderi, a të bleshën gjë këshu? Ikë John Smith, ikë! Falemderi. Dile shitë në kanache, se këshu do vishë pushtet. Duke shitë kanache, me mesha do vishë pushtet.